Vjojmë të qëndrojmë në emisionin Mirë Mëngjes Shqipëri, jemi ende në pjesën e dytë programit për ditën e sotme. Sigurisht do të mundohemi të japim rëndësi të veçantë dhe aktiviteteve kulturore historike të cilat ndodhen në vendin tonë, ndërsa sot në datën 3 mars në orën 19:00 në Muzeun Historik Kombëtar do të mbahet ekspozita e artit bashkohor Shqipëri-Austri e titulluar Fenomenologjia e imazhit arketip bashkohore, kuruar nga historiani dhe kritiku i artit Olsen Gripshi, me cilin do të jemi sot në studio. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, gjithmonë kënaqësi t'ju takoj dhe është e sata herë që unë jam këtu në studion tuaj dhe për të folur për të bukurën, sigurisht për pjesën e artit pamor, ku ju shumë bukur recituat që sot në orën 7, në orën 19:00, pra në Muzeun Historik Kombëtar, kemi një ekspozitë tepër të veçantë, e cila përkon me 110 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Austrisë. Është një ekspozitë tepër të veçantë, e cila sjell bashkë 10 artistë, 5 shqiptar dhe 5 austriak, artistët më në zë, themi, të dyja vendeve, ku bëjnë bashkë vetëm artin, por dhe raportin e natyrës me njeriu, pra me qenie njerëzore, se si qenie njerëzore gjon vendin në këtë hapësirë, e cila në zhvillimin e qytetërimit njerëzor ka patur ato evoluimin e saj, por sigurisht duke e lidhur atë dhe me pjesën e arkitekturës, me pjesën e zhvillimit urban, me gjithçka që rrethon qenien njerëzore në të gjithë ecurinë dhe në gjithë rrugtimin e tij. E qartë, po si lindi ky projekt? E kujt ishte ideja? E palës shqiptare, palës austriake? Jo, në këtë 110 vjetor të këtij jubileu të rëndësishëm të marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Austrisë, ishte përsëri një austriak i cili e pati këtë iniciativë dhe sigurisht kemi një vit që punojmë për ta konkretizuar si ide dhe për ta sjellë atë në më të mirën e mundshme. Është Karl Bauer, një personazh tepër i rëndësishëm për sa i përket kulturës dhe jo vetëm në Austri, i cili ka kërkuar dhe ka këngulur për të patur një ekspozitë të tillë dhe për të gërshetuar pse jo veprat artistike midis artit bashkëkohor shqiptar dhe atij austriak. Dhe sa artistë do të jenë pjesëmarrës në këtë ekspozitë artit bashkohor? Janë 10 artistë, 5 artistë shqiptarë, që në fakt i kemi deri diku të shpërndarë në mënyrë sporadike, përkon pak a shumë me disa qytetet Shqipërisë, nuk flas vetëm për Shqipërinë administrative, por edhe për artistët kosovarë, kemi nga Prishtina, kemi nga Mitrovica, nga Lushnja, nga Durrësi, nga Tirana, nga Lezhë, pra artistët cilët e themi bën bashkë me disa zëra të rëndësishëm, si kundër e thash dhe pak më sipër, të artit austriak. Punimet ishin me ftesa, pra artistët janë marrë duke i ftuar, apo duke bërë përzgjedhje, për ta kuptuar se cilët do të marrin pjesë? Në rastin konkret, artistët kanë qenë të përzgjedhur, pasi duke i mbështetur ato në një koncept kuratorial, dhe duke i përshtatur ato në mënyrë më të mirë të mundshme rreth kësaj ideje, pasi edhe veprat e tyre flasin mbi këtë ide, mbi këtë koncept që ndërthur pikërisht qenie njerëzore dhe natyrën që rrethon dhe se si ai themi ka këtë raportin me hapësirën, me kohën dhe me atë çfarë realizojnë veprat e tyre. Nëse flasim pak për lërmishmëritë të teknikave të përdorura dhe tematikat e trajtuara, cilat janë ato? Kjo është, themi, themra e akilit, pasi artistët të cilët janë përzgjedhur, jo vetëm nga përmbajtja, por edhe nga teknika, sjellin një larmi rreth artit pamor. Kemi gërshetimin e instalacionit, të fotografisë, të pikturës mbi kanavac, dhe e bën këtë ekspozitë jo vetëm të plotë për sa i përket mënyrës së të shprehurit të artistëve, por sigurisht edhe nga teknika që kërkon dhe përkon me një lloj instalacioni në tërsinë e vet të gjithë ekspozitës. Në fakt ju e preket pak më parë për sa i përket edhe mesazheve që do të përçojë pikërisht tek publiku, por do të jetë fokusi kryesor do të jetë tek imazhet, në fakt do të jenë tek arkitektura, tek mënyra edhe stili i jetesës apo do të ketë le të themi edhe tema më gjithëpërfshirëse? Jo, janë tema më gjithëpërfshirëse, por të gjitha konvergojnë mbi këtë raport njeriu dhe natyrës. Ne kemi Lidonalitin i cili na vjen me disa tablo krejtësisht të reja, të bëra rishtës dhe ekspozohen për herë të parë në këtë ekspozitë që evidenton të themi luftën në kufijtë e Evropës, pra se si njeriu përballet me sfida të natyrave të ndryshme, por gjithmonë në qendër të këtyre fenomenologjive të kohës që ne jetojmë,
Më pas kemi Peter Wagner, një artist austriak i cili sjell nëpërmjet fotografis arkitekturën bashkëkohore dhe qytetin urban të sotëm që gjendet gjërësisht në Evropën perëndimore. Më pas kemi Gilbert Kleisner, që në fakt nëpërmjet ne shohim tani imazhet e artit dhe pikturës tij, që nëpërmjet një vorbule sjell pikërisht ato elementin e estetikës dhe për më tepër përkon me një rrymë artistike që është vorticizmi në historinë e artit botëror. Por kemi edhe artistë të tjerë, të cilët është Christian Strassinger, që nëpërmjet fotografisë, në të kundërt nga Peter Wagner, që na sjell në vëmendje pikërisht arkitekturën dhe këtë hapësirën që sa vjen dhe më tepër ngushtohet në qytetet tona metropolitane, na çon pikërisht në periferi të qytetit, në fshat, ku ai evidenton furishëm lëvizjen e kafshëve të shpendëve, pra e vendos njeriu në një tjetër gjendje emocionale dhe pse jo në një tjetër kusht natyror në marrëdhënie me të që në fakt është zanafilla e vet jetës njerëzore. Megjithatë, si historian, por edhe si kritik arti, si qëndron njeriu në raport me natyrën? Raporti midis njeriu dhe natyrës është zanafilla e vetë qenies, pra e vetë jetës ku ajo ka zënë fill dhe sigurisht në gjithë rrugtimin e njerëzimit, padyshim që metamorfoza ka qenë e skajshme, ne mjafton të shohim që hapësirat dhe në fakt këtu lidhem edhe pak me një vepër të një artisti tjetër austriake, që është Elisabeth Gishel, e cila dhe ajo nëpërmjet një metode apo një teknike themi të qëndisurit mbi letër, nuk bën gjë tjetër se sa një tatuazh të kohës, të natyrës që ne jetojmë sot, pra këtë marrëdhënien e ngushtë ku gjithmonë më tepër hapësira ngushtohet, njeriu gjendet gati në një lloj vetvrasje. Pra ne vërtet kërkojmë një mirëqenie për veten, kërkojmë një tashtu quajtur estetik për syrin, për qytete me pallate të larta, me rrugë të shtruara, po harrojmë që kjo ngushton pikërisht hapësirën tonë. Dhe këtu është një lloj loje, themi, dyzuese midis lirisë, pra të qenurit i lirë dhe pa kufizime, dhe pikërisht këtyre objekteve, këtyre rrugëve, këtyre themi mjediseve që na krijojnë disa shërbime, por në fakt na krijojnë edhe disa limite hapësire ku ne gjendemi brenda në formën e një burgu virtual apo të këtyre kufive, themi sikur ndodhen në fakt edhe me pjesën e COVID-19 që ne umbyllëm. Por në fakt raporti i natyrës me njeriu është jetike, pasi njeriu pa natyrën, mendoj, është gati zhveshur në atë qenjen e tij dhe në atë ekzistencën e tij, pasi është vërtet jetësore. E vërtetë është në fakt e nisur edhe nga këto që ju po thoni dhe sigurisht duke parë edhe një pjesë punimeve nëpërmjet fotove që u pasqyruan edhe nga regjia, duket sikur më së shumti të paktën ne shqiptarët pas viteve 90 i vetmi nga problemet që kemi pasur ka qenë menaxhimi i lirisë. Pra kemi pasur mundësi ta ndërtojmë shtëpinë kudo, por në fakt e kemi bërë ngjitur me fqinjin, jemi ne ata që kemi në fakt përdhosur lirinë edhe nuk kemi mbajtur distancën që duhet edhe raportin me natyrën. Është tepër e vërtetë dhe në fakt ky ekspozit pikërisht këtë raport dhe këtë marrëdhënie kërkon të evidentojë. Instalacionet të cilat do të jenë dhe janë në fakt të ekspozuara tashmë në hollin e Muzeut Historik Kombëtar kanë të bëjnë pikërisht me këtë element shumë të rëndësishëm që vërtet kërkojmë mirëqenie, por do duhet të ishte edhe kjo pak me kriter, pasi hapësira është ajo, njerëzit janë ato dhe sigurisht do duhet kemi këtë balancën e duhur midis natyrës, mirëqenies dhe pse jo dhe vetë jetës tonë. Sa do të qëndrojë hapur kjo ekspozitë? Ekspozita do të përvrohet sonte në orën 7, në orën 19 dhe do të qëndrojë hapur deri me datë 12 mars. Kuftohet gjithkush të shohë, të preki, të njohë, pse jo këtë larmi veprash artistike, teknikash, por edhe pse jo qasjes midis Austrisë dhe Shqipërisë. Faleminderit shumë që ishit me në studio dhe suksese. Unë ju falenderoj. Faleminderit dhe shumë suksese në punën. Faleminderit.